Irërat e forta dhe temperaturat rekord kanë bërë që Australia të jetë në flak, e ndërsa edhe kryeministria ka paralajmëruar shumë ditë të rrezikshme. Më shumë se 130 vatra zjarri janë aktualisht në New South Wales, e ndërsa mijëra banor janë larguar nga shtëpitë. Një zjarri pa kontrolluar ka nisur edhe në Tasman, afër zonave të goditura nga flakët gjatë fundjavës. Ekipet në Victoria janë gjithashtu duke luftuar me zjarret, e ndërsa vala e të nxehtit të Australisë po vazhdon. Kryeministria Julia Gillard ka paralajmëruar banorët që të jenë vigjilent. Fjala katastrofike është duke u përdorur për arsye të mirë. Është shumë e rëndësishme që njerëzit të dëgjojnë paralajmërimet e autoriteteve lokale dhe vendore. Këto janë ditë shumë të rrezikshme, tha Gillard. Ndërsa lufta me zjarret kërkon kohë, temperaturat kanë kaluar të 40 gradë Celsius dhe erërat parashikohen mbi 50 km për orë. Në një deklaratë, Buroja Meteorologjisë në Australi ka bërë të ditur se përgjatë çdo dite të javës së parë të 2013-s, mesatarja e sipërfaqeve kombëtare ka qenë në temperaturat më të nxehta të historisë. Është hera e parë në Australi që temperaturat mbi 39 gradë Celsius janë regjistruar për 5 ditë me radhë, bëri të ditur Buroja.